Por Jamesin duhet ta falenderojmë nga zemra. Po patjetër. Jamesin, i cili u lidh më njëherë me emisionin pa gjurmë dhe në kohë rekord ai ka zbuluar një adresë. Na shkruajti mbrëmjen e djeshme. Tani nuk jemi të sigurt a ndodhet Kristina aty, por ai na shkruajti që kam gjetur një adresë ku dyshohet se ndodhet Kristina Dauti dhe ai do udhëtonte me urgjencë pikërisht tek ajo ndërtesë me shpresën se mund ta gjente. Se mund ta gjente. Ka vajtur vet. Ka shkuar vet. Ka shkuar vet. Bravo. Dhe na ka sjell këtë xhirim dhe regjia ma vendosi në wall. Oh, sorry. Kristina Dauti, here? Kristina? Kristina Dauti? Kristina! Kristina, it's so good, Kristina! Sorry. Kristina Dauti? Se po përsëritet video. A i gjeti adresën dhe a i ishte Kristina. Kristina? Po. Ishte e shtrirë në kravatë. Kristina Dauti? E shikojmë dhe njerë. Momenti që Jamesi troket. Audio lutem. Kristina, it's so good, Kristina. Edhe pra tërë surprizë. Edhe Jamesi, po ta shikosh nga zëri, është i lumtur momenti që e gjenë Kristinën. Pra, Kristina kishtë ndruar godin. Kristina Dauti? Nuk ndodhesh më të kajo ndërtes. Po, unë e kam thënë që në qofë se do vinde një njeri, në qofë të në këtë berne, embri do ishte ati, do thështë që Kristina Dauti është një destinacion tjetër, në një kam tjetër. Tu ishe, pa është se këta nuk kip një të dhena, si që kundër ka vajtur dhe kjojnë mundja. Por e rëndësishme është që ne i gjetëm tashmë adresën e Kristinës. Falë Jamesit, i gjithë një, këti gazetarit. Në ndërojnë nga zemra, shumë. Një shteta si Huaj, i cili bashkëpunoj, ashtu si që kishte zemrën, që kështë dali pari vullnetarë për të ndihmuar Kristinën, një zemrë të madhe, bashkëpunoj me emisioni pa gjurmë dhe nasolli këtë video ku e gjeti Kristinën. Kristinën.